Anglisë. Edhe part, emisioni jot këtu, ta nxorëm me saksi më të madhe dhe orën kur kish kaluar. Jo, atë që i nxorë ti dakord më? Po deri aty. Prit. Po jo mos e kishim ta mund më cak, nuk e kishim. Pastaj filloi kjo historia se nuk i interesonte më njeriu e vërteta. Tani u interesonte spektakli. Dhe ca e donin në Kanada, ca e donin Dubai, ca e donin në Japoni. Edhe në Dubai tam. Ai ka bër rrugën që bën gjithmonë. Nga Greqia ka shkuar në Angli, ka shkuar në Londër. Në të, unë të thash dhe atë ditë, po me që kishim Lenci, ne edhe Lenci po këngulte që kishte folu, më atë kisha folu, s'kisha folu me jo, po, ufot. Lenci mos e shtynte ditë para, ose për të folu po, ka folu, ka unë para një tre muajshme. Pritua, problemi ishte që nuk dojtë të dilte deri i sajt paraqitej në këshillin e mandateve, pra nuk dojtë dilte vëndodhje e ti, sepse edhe pse ti e kive narrati, Arben Ahmetaj është një qytetar i lirë, nuk ka mas sigurie, në ngarkim të ti, pavarësisht vendimit që ka marrë kuvendi dhe nuk di që ka bë gjykata sot. Por, ai është qytetar i lirë, nuk ka pasur një pengesë për tikur, as pasaporta nuk ishte sekuestruar. Po, natyrisht, natyrisht. Ai gjatë se ka ikur një ditë para se të... Ai gjatë se kohë ka ikur dhe ka ardhur, tek në telefonatën e fundit më e mund se dëgjoj edhe zhurm aty dhe vajzën në sfond, pra duke që ishte në ambient familjar, tani pse ka vendosur ai të ikë në atë moment? Unë të premtem, kur ka ardhur fotoa, nuk e dija që ishte marrë vendimi në SPAK. Pra, SPAK-u kishte çuar kërkesën në kuvend. Pra, ai ka kaluar diku rreth orës 13, 12 e gjys, 13, në mesdit, ka kaluar traun e doganës. Në fund të asaj dite të orarit ditor të së premtes... Në shpalur kërkimi. I është çuar kërkesa kuvendit. Kuvendit thotë e ka marrë të hënën. Pra, e ka marrë mbas 48 orësh. Sepse ka llogaritur fundjavën pushimin atë shumë të dier. Pra, nga ai moment deri në atë moment, Arben Ahmetaj ishte një i lirë. Rastësisht u fotografua tek mund mos e kishim kapur në fare në foto. Rastisi që e kapëm në atë vend. Pra, aktualisht nga ai vend e deri momentin që flasim, Ahmetaj ka shkuar, ka ndjekur itinerarin Tiranë, Greqi, Athinë aeroporti Venizelës nuk e ka ai. Dhe nga aty ka ikur në Londër. Dhe nga Londra tani ne do të shohim, nëse në vijim, po është e vështirë sepse unë nuk kam parë deri tani në të gjithë rastet që unë kam ndjekur. Nuk është bërë publike kërkesa për azil politik. Asnjë vend nuk na ka dhënë mundësinë që ta marrim vesh të gjë. Ne kemi marrë vesh ose përmjet personave të interesuar direkt, ose përmjet avokatëve tyre. Pa asnjë vend pritës, të cilit ishte adresuar kërkesa për azil, nuk na e ka bërë me dije që ishtë një qytetar i Republikës Shqipërisë ka aplikuar në atë vend për të përfituar status në azilantit. Sepse u fol fort që nuk mund këtë ikur në Britani, sepse Britania të ekstradojnë me njerë jo i lirë ku mbaron, ne kemi kërkuar me kuqe me macë dhe nuk na kanë sjellë. Dhe kemi të dënuar dhe me vendim formën spre dhe me akuzë shumë të rëndë. Nuk na e kanë sjellë. Nga Anglia, po. E dini shumë mirë ku ishte, e kishin aty, shkojnë në gjykatë, ishte me emër të falsifikuar, doli me emrin e vetë, ju qep BBC-a. Vetëm BBC-a mund ta ketë ndjekur një 5 vjet i liku mbaron. Në cilin vit? Dhe sot e kësaj dite... Në cilin vit? Tani viti do të jetë nga viti 2016 ose 15, edhe deri nga viti 2020 kuna humi për e të fundit. Në tha që ka ikë në kinë, pa aja ti ishtë. Të në 2017 në shmiratuar marveshja. Në është thënë... Marveshja është tani me Britaninë. Deri në 2020. Unë ndonë që ju dikë është pjesë... Ja të mbaroj tani dhe me njerë. Pra, ideja... Me njerë, me njerë. Ideja që përshpjegoj unë është Britania, si që ka dhe në shëmbuj të ekstradimit në raste, në shumë raste, ka dhe në dhe shëmbuj kur kemi të bëjmë me ngjarje që nuk ka garanci ose që ka implikim politik, ata nuk nga i kanë këthyrë njërës. Që që unë nuk që ditem nëse fare mirë Zotë Ahmeta në i moment kur a i të gjukoj të arsyshme, unë besoj që a i e ka bërë aplikimin, unë vetë besoj që a i e ka bërë. Por nuk e di, por nëse a i mund t'i drejtojt autoriteteve, unë nuk e di si të ta marrin vesh, ta sepse në raset tila të njashme, ne nuk e kemi më marrë vesh nga shteti ku bat aplikimin. Nuk është marrë. Pra, kurse fjali e fundi që do të them tisëri, është, pra, gjithë kjo narrativa, ku është Ahmetaj, në spaston nga thelbi i gjitha historie. Kush është thelbi kësa historie, është korupcioni ka ndodhë me i senatorët, dhe që mbeturinë aty të shkërë. Vazhdoj të bëhem pirgje. Po, jo, po, edhe kjo, vazhdimisht në Shqipërisi, që të regove rasin e kombarës,
është një dilemë shumë e madhe për drejtsinë shqiptare, e cila shpesh ka qenë jo vetëm e paaftë, jo vetëm për shkak të marrëveshjeve, ka qenë shpesh e paaftë për të kryer, për të bërë dokumenta të rregullta. Unë besoj, do pyes avokatin. Unë besoj që Zoti Ametaj, nëse do të ishte këtu, dhe do të ndalohej, nuk do kishte mundësi të përballej me të kishte një përballje reale, jo thjesht me drejtsinë, po një përballje me ata personazhe që janë përfshirë vërtet në këtë histori. Duke qenë jashtë, se ai është pjesë e tyre. Një minutë, duke qenë jashtë, ne do ta diskutojmë. Ylli, duke qenë jashtë ai mund ta bëj. Po ti ishi ndaluar, nuk ke shans. Nuk ke shans. Po të futon atë brenda, Ylli. Po, nuk di ndonjë që ka folur. Ai është pjesë aty. Di ndonjë që ka folur. Jo. Kush në ata të incineratorët deri tani? Unë për shembull, në qoftë se nuk do isha implikuar do flisja. Po ti isha në këtë rast. Kush është në burg deri tani nga ata? Jo, të, mund të jesh të implikuar të flet, ë? Edhe implikuar bësh. Cili nga ata deri tani të incineratorë është në burg? Mirel Mërtiri është në kërkim ndërkombëtar, e dim që është në Vjenë, në rrinë Vjenë. Klodian Zoto është në kërkim ndërkombëtar, se kemi të arrestuar. Stella Gugallia, dim që e kemi në Vjenë, edhe pse e kemi kërkim ndërkombëtar. Pra, deri tani, nga ta që ne i quajmë ideatorët e gjithë kësa historisë ministeratorë, deri tani, asnjë nga ata që ne i quajmë kryesorët nuk është në shumë e burg. Dhe mbi të gjitha, mes Vjenës. Mbi të gjitha Zoti Ametaj nuk ka as mas siguri akoma. Shkë më julli nga Shqipëria, vajti... Po, dhe në Ungarinë së shtërma. Po, unë di mua, kaloj dhe kufirin këtu. Po, dhe ka bërë biznes. Dhe se më kanë thënë mua si e lanë. Po, këtu, dhe vajti në Ungari. Po, dhe ka... Dhe me një erë, u muar veç që shkojnë në Ungari. Po, nuk është. Po, që është këtën? Kryeministri i Maqedonisë Veriut. Moralisht dhe ligjërisht, Zoti Ametaj. Njëri me fuqishëm. Atere, atere. Ylli, ylli, te kjo pjesa, te kjo që shpjegove sa të varfër janë, ishin ta dy... Ta dy keq bërë si gjithë. Ta dy të varë, të ashtë varë frio, po së në qëfë. Po e marë si batu. Shiko si thuët, në një shkres, që Ministria e Shtetit për marrëdhënie me Parlamentin, në datën 20 janar 2016, është shkresa numër 253 fraksion 1, i është kërkuar kësaj ministrisë të japi një mendim për këtë... Ministrës së Shtetit, është individ. Po, po. Pa portofol, nuk është ministri. Dhe kjo ka kthyer përgjigje, i ka kthyer përgjigje Ministrisë së Mjedisit, pra Zotit Koka. Dhe i thot, në lidhje me vendimin për miratimin e bonusit, dhe kërkoi mirëshikimin e tij pasi vlerësojnë. Ministria e Mjedisit i ka thënë që duhet i japin bonusi këtij kompanie. Ministria e Shtetit për marrëdhënie me Parlamentin i thot, ministria, jo ministria. Po pra ministra, apo jo, pa kanë dyshim shumë të madh. Sepse institucioni kushtetues është ministri, pra individi i ka thënë. Nuk quhet ashtu. Okej. Nuk ka ministri, quhet ministër. Tani. Individ. Jeri në kokë, Ermonela. Thuaj emrin, kush është? Kush është? Ermonela Felaj ka qenë. Ermonela Felaj. Tani, bim nga Kina. Ermonela Felaj i kthem këtë përgjigje dhe i thot: "Ky projekt vendim, thot, është hartuar në mungesë të plot transparencë dhe mungesë të argumentimit." Një. E dyta, në relacionin bashkëngjitur këtij projekti, këtij projekt vendimi në funksion të respektimit të parimit transparencës në proces ligjbërës, nuk jepet të dhënda mbi shoqërinë Green Energy, nuk përshkruhet eksperjenca e kësaj shoqërie në fushën e trajtimit të mbetjeve dhe avantazhet teknologjike që ka kjo kompani në trajtimin me incinerim. E treta, nga një kërkim i thjesht, i thot ministria, në QKB, në webin e QKB-s, rezulton se shoqëria në fjalë është krijuar në datën 29 tetor 2015 dhe është regjistruar në 25 nëntor të vitit 2015, një muaj më mbrapa. Dhe thot, del e regjistruar me 50% të aksioneve në shumën 1 milion lekë vjetra. Ndërko, kur ishë paracitur Ministrisë Mjedisi, dhe nga Ministrisë Mjedisi ka artë kjo Ministrisë tjetër, kjo kompani deklaron që ka arritur brënda 2 ditëve kapitalin e saj në 250 milion lekë vjetra. Këto lekë se janë dhevëdur kur në fakt aty. Pra, kjo kompania që shkryuar sot është, nesër është regjistruar. Tani, vetë një ministre e qeverisë e refuzon këtë gjë, dhe i thotë... Dhe më pas e kam mbrojtur publikisht. Kjo gjë, thotë, këtë gjë ka bërë dhe Zoti Cani, edhe pse e kam, edhe Shkëlqim Cani, edhe kjo ministre i financave, edhe ai sepse e thotë Spaku në shkresën, se këtu do vim të një tjetër në pastaj, që Spaku vajti në kuvënd, dhe u tha atyre që kjo seanca do jetë me dyrë të mbyllura, sepse këtu ka emra, tha. Dhe gjithë ato që kishte Spaku, i kemi marrë gjithë në përduar tani. Sa ta deputetet atje, sa i morën, firmosën, ka firmosën ata Ylli, që këtu... Ato emrat i kishin ato materialet. Ata u duheshin emrat, ata firmosën... Emrat që ishin aty, kishin ato materialet. Dhe kjo që thot këtë, Spaku thot
Ja e kërkoj spaku shkret të gjë. Po na vë dhe ne në vështirësi shumë të madhe, në këto temperatura se spaku dhe lulbasha punojnë në këtë në verë. Ka i këshumë në verë, nuk punojnë. Pra, a këpton që kam bërë, gjitha jo dosja që ka quar dumanë, ati dhe u thaj, dua sekret, ata pa mbaruar pun firmosën, dole kërëgjë, konferenë shtypi e yulli, këtu është Hasani, Hyseni, tha filani, filani, dhe ne tani, aty djetë gjdo gjë, dhe gjdo njeri që mund të kishte probleme është njoftuar. Nuk marrin shkret, tha, sekret aty dhe këta e shpërndani. Ta me një herë ti e pe, doli konferencë shtypi. Sigur ta shpërndani. Ish ministri i drejtësisë Gazbardhi, që një fëmijë ligje, brenda dosjes kishte emra që firmosën që këto emrat e vet mos ti përmend. Eugen, tha një gjë shumë interesante ai në mbledhje e Këshillit të Mandatëve. E çka thon ylli? U ka thënë atyre që ishin aty, se i thanë ata që pse mos e bëj me kështu të hapura. Ka ndonjë nga ne, domethënë është emri, ai u ka thënë. Lexoje. Nëse ndonjëri nga ju u ka thënë. Do të ishte në këtë material, sigurisht që unë do thosha ky filan person dali për jashtë. Por nuk kam në një nga emrat në statusin... Ajo është komedi e kushtetutës shqiptare, në fakt që ti bim në kokë fare, se është një procedur dhe një histori shumë qesharake, ajo që ndodhë në parlamentin shqiptar, që prokurori e posaçme të kërkoj imunitet në një komision parlamentar, pa marësish nga garanci që duhet i jepet deputetit për mos u ndjekur penalisht nga përshkak të arsyeve politike, pa jo është një procedur shumë qesharake, sepse prokurori e posaçme në rase ky vënd e ka marë seriosisht drejtsin, nuk ka nevoj të kërkoj në parlament dhe parlamentit bëhet dhe gjukat të prish çdo ekuilibër logjik të një shteti normal, dhe pasaj mund t'i thot dhe nesër, pësot t'i tha po, po i para të sa kosh t'i tha jo,